Qeveria shqiptare po sjell me Shkodër me një indiferentizëm dhe se fondet gjatë këtyre viteve kanë munguar thuajse plotësisht, shprehet kështu nën kryetari i Bashkisë Shkodër Dritan Meta. Në Shqipëri duhen natyrisht, kjo është jashtë kontekstit bisedës tonë të përditshmërisë, po në Shqipëri duhet pa diskutim që të ketë një ndryshim në qeverisje, një ndryshim cilësor në qeverisjen e këtij vendi në mënyrë që qytetarët marrin atë që meriton. Qytetari i ndershëm, qytetari që ka zgjedhur për me jetuar në këtë vend, për me kontribuar me taksa, për me kontribuar me punën e tij, me djersën e tij, edhe që do me arritë fëmijët në këtë vend. Shpresojmë që në Shkodër të ketë zhvillime pozitive. Unë besoj që në Shkodër do fitojë gjithmonë Partia Demokratike, sepse shkodranët janë të bindur që ajo është alternativa për ta qeverisë qytetin. Shpresojmë që të kemi ditë më të mira, të mbështeten me më shumë fonde, të kemi më shumë mundësi për të investuar në këtë qytet, të kemi rezultate shumë më të mira në të gjitha këto fusha që ne prekme, qoftë edhe disa në themel, disa përciptas, në mënyrë që të jetë një hapësinë më e mirë për të gjithë ne. Teksa ishte i ftuar në emisionin Autoktonos, në kryetari Meta u ndalë të këtë investimit e kryer nga bashkia Shkodër gjatë këtyre viteve, të cilat siç u shpreh janë kryer me fonde të bashkisë. Po ashtu gjatë emisionit, u fol edhe për investime që do bëhen gjatë vitit të ardhshëm dhe që janë planifikuar, por pritet miratimi i buxhetit të ri.